Atëherë të dashur miq, deri në fund të vitit 2021, Galeria Kombëtare e Kosovës ka paraqitur të hapë 6 ekspozita. Dhe ekspozita e radhës në këtë institucion është ekspozita Synime që pritet të hapet me 30 prill në bashkëpunim me Galerinë Kombëtare të Arteve nga Tirana. Në pamundësi të realizimit komplet të programit për vitin 2020, ekspozitat pothuajse një pjesë shumë e madhe e tyre, për të mos thënë të gjitha, janë bartur për këtë vit, pra për 2021. Në Galerinë Kombëtare të Kosovës, për rreth 2 javë, artdashësit nuk kanë mundësi të shohin asnjë ekspozitë. Krejt kjo për shkak se ky institucion është duke u përgatitur për ekspozitën Synime, e cila pritet të hapet në ditën e fundit të muajit prill. Sipas zëvendësuesit të drejtorit të këtij institucioni, Naim Spahiut, kjo ekspozitë përfaqëson krijimtarinë e artisteve femra nga Kosova e Shqipëria. Për momentin jemi në përgatitje të ekspozitës Synime, që është një ekspozit në memorandum bashkëpunimin ndërministror me Shqipërinë dhe me Galerinë Kombëtare të Arteve të Tiranës dhe të Kosovës, ku është një ekspozit që përfaqësohen kryesisht artistët femra nga dy shtetet tona, do thotë atje ka qenë 2 muaj ekspozuar, tash vjen këto 2 muaj deri në fund të qershorit. Dhe shpresoj që do të jetë një interes shumë i madh edhe për audiencën. Mos implementimi i programit të ekspozitave të vitit 2020, sipas Spahiut, nuk ka qenë prioritet i menaxhmentit para ardhës. Është e vërtetë, pandemia ka ndikuar mjaft shumë, sidomos kemi pa vitin e kaluar, kemi pas një plan program jashtëzakonisht begatshëm. Dhe ai plan program nuk është mujtë më realizuar në mënyrën që na kemi pretenduar që në fillim të vitit 2020. Edhe një farë mënyre, gjitha ato ekspozita, një pjesë e tyre që kanë qenë me një rëndësi të veçantë, nuk janë realizuar, se kemi dalë në 6 mujoshën e dytë të vitit 2020 dhe nuk kemi mbujt. Vetëm 3 ekspozita në fillim vit, pastaj një kemi pas në qeshor dhe në shtatorë kemi pas jakuferin. Mandej pjesa tjetër nuk kemi pas aktivitete, ndoshta menaxhmenti kaluam ka vendosur ashtu që mos të mirëmi shumë me ekspozita të plan programit, po të ndoshta të bëjë diçka më shumë me ekspozita ose me bashkëpunime tjera. Kështu që në momentin kur veç edhe undru menaxhmenti në shkurt të këtij viti, atëherë bashkarisht me këshillin drejtues të galerisë kemi vendosur që ajo pjesë e mbetur nga 2020 të fillojë të implementohet në këtë vit, do të prezantohet në këtë vit. Për shkak se janë mjaft ekspozita interesante që janë në dobi të audiencës edhe prezantimeve tona këtu në galeri. Deri në fund të vitit 2021 në Galerinë Kombëtare të Kosovës pritet të hapen 6 ekspozita. Është një program mjaft i ngjeshëm deri në fund vit. Do të thonë prej ekspozitës Synime, mandej kemi koleksionin e Grandit, një koleksion i trashëguar, mandej kemi Alban Mujën në shtator, kemi Zharko Bashevskin, një bashkëpunim me Galerinë e Maqedonis, është një artist skulptor, hiperrealist i skulpturës, interes shumë madhë është për edhe audiencës, nuk kemi mësu me pa diçka tillë të na, është në mesin edhe skulptorëve më të mirë të botës. Kemi mëndu që të organizojmë një ekspozit arti gjatë pandemis, që tjetë një farë lojë reflektimi i asoj kohë, që deshtëm s'deshtëm është një përjetim që kemi përjetu gjithë ne, dhe ajo ka një emocion të veçantë ku artistët e kanë shprehur ndjenjat e tyre përmes artit. Kemi menduar që kjo ekspozitë në një mënyrë të ketë një bashkëpunim mes të 3 galerive nacionale, Shkupit, dhe Shqipërisë dhe Kosovës, ti bëjmë një ekspozitë virtuale, po edhe disa artistë të përzgjedhur nga 3 institucione të kenë edhe punime fizike gjatë muajit nëntor. Mandej në fund vitit e kemi Eliza Hoxhën, që është prezanton Bienalen arkitekturës që ka qenë Venedikut, një pjesë të asoj pune, kështu që ajo ka qenë plan program të vitit 2020 në ekspozita që kanë mëmbaj. Gjithçka çfarë do të ndodhë në muajt në vazhdim edhe në Galerinë Kombëtare të Kosovës, do të bazohet në rekomandimet e qeverisë të Kosovës për masat parandaluese të përhapjes COVID-19.